pyetja për bërjen e këtij komisioni, sepse në informacionet që flitën paktën jo zyrtare, thuhet që Partia Socialiste ka këmbgulur deri në fund, po ka qenë një ndërhyrje forte ndërkombëtare që këtë komision bëhet. Prandaj jo më kot ndje edhe statusin e ambasadës amerikane, pra ambasada amerikane ka reaguar në raport me konstitutimore dy herë. Një herë kur detyroi majorancën të jepte hetimin për senatorët, dhe kjo është hera e dytë. Dhe kjo, sidomos se kjo herës dytë, është edhe, domthonë, ka edhe të bëjë informacione të cilat synojnë edhe vetë pritshmëritë që ka ambasadë amerikane, apo momentet që vetë ndihet e rrezikuar nga për sigurinë e saj, po doni, nga këto lëvizje, apo edhe nga fshirja e mundshme, tentativa e mundshme për ta fshirë këtë informacion. Ka dhe një gjë tjetër që duhet thënë, që ndoshta kjo do duhet trajtohet me kujdes nga informacionet që un kam nga ekspertë që njohin sistemin. Po bëhet një tentativë aktuale për të krijuar një sistem alternativ të TIMS-it. Sistemi TIMS është në fakt në vetvete është një sistem që është marrë nga mes praktikat më të mira europiane, por alternativë që e zëvendëson apo punon paralelisht TIMS-it. Alternativë që e zëvendëson. Dhe duke e zëvendësuar këtë çfarë bën? Heq edhe ato lidhje që mund të shkojnë, si më thënë, tek organet inteligjente ose lisbatuese edhe të vendeve të tjera aleate, por që si më e kanë kërkuar prezencën e tyre në sistemin TIMS. Sistemi TIMS është një çështje e sigurisë kombëtare, dhe siguria kombëtare e një vendi anëtar të NATO-s është një çështje e sigurisë kombëtare e gjithë vendeve të NATO-s. Ata që janë të interesuar për ta limituar aksesin tek sistemi TIMS aktual, dhe ata që janë të interesuar që ta zhduken fare këtë akses edhe përmes një krijimi, si më të një sistemi alternativ të kontrollit ose TIMS-it, janë pikërisht ata njerëz që nuk duan që sidomos organet lisbatuese, SPAK-u edhe prokuroria të kenë akses në këtë sistem.